kishën detin 20 dashur, unë jam mësuesja Gjelane Greqevci. Sot së bashku në lëndën edukata qytetare do të zhvillojmë një sinëri mësimore ndikimi i medjave në zgjedhje. Këtë njësi mund të gjeni në librin edukata qytetare faqe 88-89. Ndikimi i medjave në zgjedhje. Shoqëria demokratike ka disa veçori, të cilat e bëjnë të dallohet nga shoqëria jo demokratike. Një prej veçorive me rëndësi të madhe në shoqërinë demokratike janë zgjedhjet e lira. Fushata e zgjedhjeve përcillet përmes medjave të shkruara dhe elektronike. Nxënës të dashur, në foton e parë tregohet mënyra e votimit në shoqërinë demokratike, ku secili mund të votojë personin që dëshiron. Foto e dytë na tregon se fushata e zgjedhjeve përcillet përmes medjave, në këtë rast të shkruara si në formë të gazetës, revistës e të tjera. Kurse foto e tretë na tregon fushatën e zgjedhjeve e cila përcillet edhe në mënyrë elektronike. Zgjedhjet janë rezultat i votës së lirë të qytetarëve. Vota e lirë nuk është detyrë as obligim, por më tepër konsiderohet si përgjegjësi qytetare. Natyrisht, kjo përgjegjësi arrit në kushtet të vetëdijsimit të qytetarëve për nevojën dhe domosdoshmërinë e qeverisjes së vendit, nga persona të aftë, dashamirës të vendit dhe të popullit. Pra, nga kjo kuptojmë se zgjedhjet janë rezultat i votës së lirë të qytetarëve, ku mund të votojnë të gjithë personat nga moshat 18 vjeçare, të cilët mund të zgjidhen personat më të aftë dhe dashamirës për vendin. Të gjithë qytetarët para se të zgjidhin një udhëheqës duhet të dinë cilësit e tij, e cilat janë cilësit e një udhëheqësit të suksesshëm. Të shohim së bashku. Cilësit e një udhëheqësit të suksesshëm janë të jetë shtetas i vendit në fjalë, të ketë aftësi intelektuale, të ketë aftësi udhëheqëse, të ketë dashuri për radhën dhe popullin, të ketë aftësi komunikative, të jetë transparent dhe fleksibel, dhe në fund të gëzoj për krahjen dhe simpatin e bashkë qytetarëve. Mediat në shoqërinë demokratike janë të hapura, të lira dhe transparente. Me këtë transparencë, qytetarëve u bët e njohur ecuria e zgjedhjeve dhe mbarvajtja e tyre. Gjithashtu, përmes mediave, qytetarët mësojnë kush është udhëheqësi i tyre, çfarë punë bën dhe a ka ndikim në shoqëri. Një kryeministër i zgjedhur, nëse tregohet inferior dhe nuk merr parasysh problemet e qytetarëve, vështirë se do të fillojë zgjedhjet e ardhshme. Qytetarët përmes informimit të drejtë shpeshherë bëhen jo vetëm përcjellës të ngjarjeve, por edhe korrigjues të politikave të cilat nuk janë të përshtatshme dhe si janë në favor të interesave të përgjithshme. Çdo ditë më shumë, qytetarët i shohin problemet të përbashkëta, prandaj pjesëmarrja aktive e qytetarëve në media është gjithnjë dhe më e madhe. Çfarë mendoni ju, nxënës të dashur? A kanë ndikim mediat në zgjedhje? Pa tjetër se kanë ndikim, sepse ato informojnë qytetarët për cilin ngjarje të ndryshme, korrigjojnë politika të papërshtatshme për qytetarët, si dhe janë mjaft aktiv në çdo vend dhe në çdo kohë. Për detyrë shtëpije, nxënës të dashur përgjigjen e pyetjeve faqe 89. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Miru pafshim në orën e radhës.